Nomi. Nomi. Për atë zot. E, me ne i vend, mirë, ja, tri i vend. A jam i vendesh, jam kaptesh? Po nisëm, prej gjysorët, për që së rëndët? Ja. Qatë baj foto aty, ja, erdi dhe Lorenzi. O, Lorenz, o, nona. Po pra, po më duket vetja si a shtetit të në Amerikë, më për zotën. Oet, po më duket vetja si a shtetit të në Amerikë. Për zotën. Pa... Po për zotën, shive, prejtë, unë të vjadini që ju i tregojtë gjithë qa, shive lomen. A, ba, që më që më kanë barë? E, mje. Që, shive me, ja. Ja, lom kja. Pu. Iga. Ani, shumë po të më kanë? Gjaren e kena shumë mirë, gjaren. Iga të ndrohem të pushoj pak se jam bo. Me ke do flash, vetëm me ke do flash. Që është kjo mua betë? Mega lux dhe, shathu tjerë, ja, më kanë, ja, direkt në banak tu, ja, në banak në lomë, keni po në banak në lomë, ja, në banak në lomë. Hajde, ju puthi tonëve jeni të mirë, o zotë Michigan nesër, flaka, për atë zotë.